Një 56 vjeçar shqiptar është arrestuar nga policia greke mëngjesin e 19 janarit pasi dyshohet se për rreth 7 vite ka kryer marrëdhënie seksuale me një vajzë të mitur e cila aktualisht është 16 vjeçe. Për të marrë më shumë detaje kemi kolegun ton Edmond Guri në Athinë. Guri, përshëndetje. Një tjetër rast në fakt tronditës, si është arritur në arrestimin e 56 vjeçarit, kush ka qenë denoncuesi, vajza apo nëna e vajzës? Kemi të bëjmë një ngjarje analoge së cilës që ndodhi pak më parë në Volos, vetëm se në këtë rast kemi diferencë që nuk ka viktimë dhe aq më tepër kemi abuzim me një fëmijë të mitur prej shumë vitesh, pra nga moshë 8 vjeçare deri në moshë 16 vjeçare është dhunuar sociologjikisht dhe psikologjikisht nga një tutor nga një shtetas shqiptar, siç e thatë pak më herët, dhe ka qenë e jema asaj e cila rastësisht duke kontrolluar telefonin e të bijës ka parë disa fotografi të cilat, më falë, telefonin e partnerit të saj, dhe ka parë disa fotografi të bijës, dhe aty ka fituar e gjithë të zbulot një shuri, ka shkuar me njërë policika për denoncimin dhe policia ka marrë me njërë masë të këndaluar shkëse dhe veçarin. Nëna e vajzës, bashketonte me shtetasin shqiptar? Po, kishin raporte marrëdhënie prej shumë kohësh me njëri tjetërin. Pra ka qenë diçka e zbuluar në mënyrë spontane, pra sporadike nga ana e nënës, ose ajo ka pasur dyshime gjatë gjithë këtyre viteve? Nuk ka pasur dije, ka qenë thjesht një rastësi duke kontrolluar telefonin e partnerit dhe gjatë kontrollit të telefonit ka parë disa fotografi dhe në fotografi ka zbuluar ditë vajzën e saj, të cilat këto fotografi 56 veçari, duke shantazhuar dhe duke dhunuar psikologjikisht 16 veçare, i kërkonte shpesh herë të dërgonte fotografi nga pjesën time dhe vënë në pozitë. Në kohë guri, edhe nëna e vajzës shqiptare është apo shtetase greke? Është shqiptare. Është shqiptare? Është shqiptare. Po sa vitesh kishin, që ka informacione që ishin bashkë që jetonin 56 vjeçari me nënën shqiptare të vajzës? Kishin lidhje prej vitesh, më shumë se 60 vjet lidhje. Më shumë se? Më shumë se 10-12 vjet lidhje. Ndërkohë, është marrë në pyetje nga psikolog vajza, çka ka dhënë dëshmi? Sigurisht është në hetim e sipër gjithë për procedura, vajza është në kujdesin psikologëve dhe jema e saj është marrë në kujdesin e autoriteteve, pra në mbrojtje. 56 vjeçari ndodhet në arrest dhe pritet shumë shpejt të përfundojë procedura e hetimeve dhe më pas të shkojë për gjykim në gjykat. Ndërkohë që nga informacionet, pra edhe që rrjedhin nëpërmjet mediave, thuhet se është përdhunuar që në moshën 8 vjeçe. Gjitha këto dëshmi besoj janë të vajzës. Pasi zbrit zbulimi rastësor i fotografive të fëmijës nga nëna e saj, kur zbrit denoncimi në polici, edhe vajza ka pranuar të dëshmoj dhe ka treguar që është përdhunuar sistematikisht që në moshën 8 vjeçare nga ky moshtër. Ndërkohë, 56 vjeçari nga, thuhet që është nga Saranda, me origjinë, ka dhënë ndonjë dëshmi në polici dhe në prokurori? Dhe i ka dhënë dëshminë e tij, po për moment dëshmia e tij mbahet për fshehtë për nevojë të hetimeve, nuk ka të dhëna në publik, a e këtë dhjetë që është njëri që cili ka një profil, një ofrë në të të policore greke, po gjithës si kjo për të parë në obim si e sipër. Ka pasur guri një reagim të shoqërisë greke duke u nisur nga fakti që ky është rasti i dytë brenda një arku kohorë shumë të shkurtër dhe që sigurisht ndryshojnë nga rasti i parë nga rasti i dytë, por që mund të sjellë një reagim të opinionit publik dhe medias greke sepse janë edhe bashkëdetarët tanë. Lajmi në fjalë ka marrë vëmendjen maksimale të mediave greke, të cilat edhe në këtë rast kanë përcjell lajmin pa dhënë identitetet e aqjute për origjinën, komsinë e qoftë të dhënuarve apo të dhënuesit, duke i dhënë fokusin e duhur dhe ku e ngritur dhe alarmi që këto raste po shtohen, po shumëfishohen dhe është një kamban alarmi për mbarë shoqërinë greke dhe kërkohet që autoritetet përkatëse të marrin masa, qoftë për andaluse apo masa andaluse për mos patur të ardhmen, të themi ngjarje të tilla pa më tepër, siç thon dhe vetë autoritetet apo dhe vetë mediat, po kryesisht specialistët e fushës që është e nevojshme të kenë një sensibilizim të gjerë në opinion me qëllim që nëse dikush ka informacion apo dyshime për raste të tilla, të mund të denoncohet me qëllim që të ketë ndërhyrje në kohë
për ndalimin e këtyre fenomenave as pak të një. Ndërkohë, nga ana tjetër, Guri, këto raste të cilat po bëhen të shpeshta në Greqi, kanë ndikuar, për shembull, duke u nisur nga opinioni, kanë ndikuar që të rriten dhe denoncime, të bëhen publike këto abuzime që janë vërtet tronditëse? Për hir të vërtetës, para një viti ndodhi një fenomen i shumtuar, në që të ta themi këtu me termat të tillë, ku një përdhënues sistematik i dënuar nga ishull i Kretës, i cili akuzoi për dhunim seksual të 12 fëmijëve, u dënua me 16 burg, më pas ul në 8 vjet, kreu 3 vjet burg dhe u la i lirë. Kjo shokoi, ta themi mbar opinionin, pat një sensibilizim të madh, një fokusim të mediave dhe nga ai moment ka një ndjesim më të lartë dhe një, ta themi, një vullnet më të madh nga shumë qytetarë të cilët adresohen tek ato aplikacione greke për të denoncuar raste të mitmarrjes apo raste të ku fëmijë vullnohen nga njërë ku njërë apo partnerët e mamas tyre apo të në rastet, si kemi rastin në fjalë apo në të kaluar, si ka qenë rasti ku në lagje në Kolono, në të Athinës, mamaja, pra, dy sëtas grek, një person, ma di, një figur njofur në politikë, tutor, frëzonte për prostitucion. Dhe që ka marrë prostitucion pikërisht, ka marrë rrugën e drejtësis, ku akuzohen mbi 56 persona të implikuar në të ngjarje. Pra, ka një të dy ngjarje që kanë dhënë një ndjesi tjetër dhe një sensibilizim më të madh dhe një fokus më të madh të mediave dhe të qytetarëve për denoncimin e rasteve me abuzim seksual. Guri, unë të falenderoj për kohën dhe për këto informacione, ditë mbarë dhe falenderit. Përshëndetje nga Athina. Ishim me Edmond Gurit në Athinë. Ndalemi tani të tjera informacione. Policia italiane po punon.